Ti, do na vish prapë, por të kesh ndonjë projekt në gjë. Bëjmë na një gallat. Më dha një lloj vibe pozitiv. Faleminderit shumë. Vibe. Vibe. E nxori. Oh, vibe. A ne kem sua dhe ti vibe. Po pse shpi veten në çun? Pse shpi veten se na, ju do na nxjerr steroidet neve. Pse shpi veten se je gjithë ky çun? Alamet çuni je. I mirë, i bukur, i zgjuar, i thjeshte, punëtore, tera të mira ti ke. Lyf. Vibe. Po fol shqip, fol shqip. Ndjesie, vlla. Ndjesie, se shqyqyr që doli TikTok o Instagrami, që fillua të mësoni të shkruani një story në një Insta story me këshu, me Chat GPT në gjuhën anglisht. Më folni e folni shqip. Mirë, okej, se duam të shikojmë të ndjekim në për emisione, po që të shikojmë gjysma shqip, gjysma anglisht. Thuj që keni lindur në Angli, ju, në Amerikë.